Unë nuk tallem, se është një mënyrë për të bërë përballje. Por ça t'i bësh? Si ta bësh ndryshe? Si të ulesh atje seriozisht t'i thosh: "Zoti Basha, ne kemi dy platforma të ndryshme. Platforma juaj", ça t'i thosh atje? Po Rame! Çfarë t'i thush? Se kur kundërshtari, jo, kur kundërshtari thërret, o Rame, është edhe sikur të kërkon ndihmë, edhe sikur e ka marrë malli, edhe sikur është në hall, edhe sikur thot: "Ore, ku është banjo?" Do më thonë, o Rame, ça t'i thush ati? Po nuk është tallje, është një mënyrë për t'i thënë edhe demokratëve: "Ore, shifeni, ky edhe Luli është më i miri i tyre. Pavarësisht me të gjitha ato që ka, ata si Luli nuk kanë pas dhe s'kanë për të pas, se rezultatin që morën me Lulin ata nuk e arrin më." Jo, mos qesh, besoje, nuk e arrin më. Në 2021-shin ata kanë arrit maksimumin e mundshëm të tyre. Se për ta mund ne s'kanë si ta munden, nuk është gjynaf me ja kërku. Edhe është gjynaf edhe me i thënë që ju, se ne nuk mundemi. Jemi një forcë që jemi s'pari, jemi një forcë që çon gjërat përpara si askush tjetër. Së dyti, jemi të organizuar si askush tjetër dhe së treti shikoni këtu. Shikoni, ja, urdhëro. Kjo